kujtoj ditë kur ke ardhë në jetë. Nuk besoj si kalon këto jetë, po të martoj pia i me nënë sot. Pas ka gëzim, po ma shumë lot, sot po në gjitët kanë, sot po lyen flotë e kuqe. Më bajgare, me fjolë të loqë. Në sërnona, me durt veta, e udo billahi mine shëjtani rrani, të përsjel moj bismillahirrahmanirrahim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا الله لا إله إلا هو الحي القيوم Pakhtën që atë jetë. O, që toja, o, s'ka dike, la! O, s'ka dike, në i kreka, s'po pëshë! La, u, me fi sama, u, në i me fi ardë. Më në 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 بسم الله اخرج شياطين اخرج اعوذ بالله اعوذ بالله الله اكبر كبيرا الحمد لله بسم الله اخرج اخرج شياطين اخرج اخرج شياطين اخرج بسم الله بسم الله جو جو بالله يا يا Dhe shkipë në mbi. Dhe konspirime se maraj të të të. Jo, më tërët një fry. Mik nuk kërën, ka thasë pa të shkonë, së është në Medina mirë. E bismillahirrahmanirrahim. Jo, rahman. Rahmanirrahim. Rahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Bëllmo. Bëllmo. Malik jomidin. Ja e kena obudu, ja e kena stajim. Hajgarës së me të nukëran, në hajgarës të bujna.